Havier Dobi përforcon deklarimet e sëmës sanitare Zorzeta Dobi, duke thënë se gjithë shuma e parave të gjetura në banesën e tyre, i përkasin Alda Klosit, ish-zyrtares së kabinetit qeveritar. Ripyetja e të riut përforcon dyshimet e organit të akuzës, se parat mund t'i përkasin të gjitha Klosit, ndryshe sa ka pranuar kjo e fundit, se vetëm 120.000 euro janë të saj. Havier Dobi sqaron njësoj si ëma e tij Rozeta se nuk është përfshirë në këtë çështje dhe se gjithçka është bërë mes Rozeta Dobit dhe Alda Klosit. Mbi këto deklarime të sanitares, më tre shkurt prokuroria lëshoi dhe urdhrin e arrestit ndaj ish-zyrtares për të cilin janë ngritur tre akuza. Deklarimi rrin para oficerit të policisë gjyqësore, fshehje pasurisë dhe pastrim parash. Havier Dobi insiston që heqja e parave nga banesa e Klosit ka qenë një skenim dhe se kërkesa ka qenë e kësaj të fundit. Ai vetëson se ditën e lëvizjes së parave nga banesa e Klosit në rrugën e Kosovarëve ka qëndruar poshtë apartamentit duke pritur të ëmën. Sa i përket ish-zyrtares dhe deklarimeve të saj, në kuadër të hetimeve prokuroria ka pyetur edhe vëllain e saj Leonard Çiko. Në deklarimet përkatëse organi i akuzës ka konstatuar mosprëputhje pasi Klosi ka pretenduar se shuma për 120.000 euro është e rrejtë të saj, që ndroi jetë disa kohë më parë në Amerikë, ndërsa vëllai Klosi në deklarimet e tij ka thënë se kjo shumë ishte marrë borxh miku të tyre. Qëndrimi artikuluar edhe nga avokati Klosi gjatë procesit të caktimit të masës së sigurisë të hënën Alda Klosi do dalë përpara gjykatës së apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm, pasi ka kërkuar ndryshimin e masës së sigurisë, atë të arrestit me burg në një masë më të butë.